أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صوت dotrajtohet jeta e Abdullah ibn Rawahis radhiyallahu anhu babaiti chuhe Sa'laba darsanana chuhe Kabsha bint Waqid ibn Amru dhe vinte pre familjes Banu Harith të fisit Khazraj të ansarve. Abdullah bin Rawaha radhiyallahu anhu ishte kryetari i fisit Banu Harith ibn Khazraj dhe kishte marrë pjesë në beslidhjen e Uqabas. Ai njihet me nofkën Abu Muhammad, por në disa burime përmenden nofkat Abu Rawaha dhe Ibn Amru. Sipas rrëfimit të një ansariu, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte vendosur lidhjet vëllazërore midis Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu dhe Miqdadit radhiyallahu anhu. Sipas Ibn Sa'dit radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu i shërbente të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam si shkrues. Ai gjithashtu shoqëroi profetin sallallahu alaihi wasallam në të gjitha betejat dhe ngjarjet e rëndësishme. Për shembull, në betejën e Bedrit, Uhudit, Hendekut, në marrëveshjen e Hudebijës, në luftën e Hajberit dhe të Umratul Qadas. Ai ishte një prej komandantëve të ushtrisë në luftën e Mutas, në të cilën ai kishte rënë dëshmor. Sipas një transmetimi, Abdullah ibn Rawaha shkoi te i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ndërsa ai po mbante një hutbe. Gjatë hutbes, profeti sallallahu alaihi wasallam u tha të pranishmeve për të ulur. Këto fjalë i dëgjoi edhe Abdullahu, i cili akoma nuk kishte hyrë në xhami. Ai me njëherë u ul në vend dhe nuk lëvizi derisa nuk përfundoi hutbeja e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Dikush prej sahabëve njoftoi profetin sallallahu alaihi wasallam për veprimin e Abdullahut dhe ai i drejtua atij dhe tha: "Zadakallahu hirsan ala tabi'ati Allahi wa tabi'ati rasulih." Allahu të shtoft në bindje ndaj Allahut dhe të dërguarit të tij. Në librat e hadithit, një ngjarje e ngjashme i referohet Abdullah ibn Mas'udit radhiyallahu anhu, të cilën kam rrëfyer në hutben time në lidhje me jetën e tij. Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu anhu ishte i ndenjur jashtë xhamis kur dëgjoi fjalët e profetit sallallahu alaihi wasallam për të ulur. Ai nuk u ngrit nga vendi dhe hyri në xhami duke u hequr gjunjas. Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu gjithmonë ishte i pari që dilte për të bërë xihad, ndërsa kthehe i fundit.
Abu Dardaya radhiyallahu anhu ka thënë, kërkoj mbrojtjen e Allahut për asaj dite kur nuk më vjen ndërmend Abdullah ibn Rawaha. Nuk kishte ditë që ai mos dilte përpara meje dhe të mos më vinte dorë në gjoks, ndërsa kur largohe më fërkonte në shpinë me supeve dhe më thoshte, Ijlis ya Uaimir, falenu min sa'a. O Uaimir, ulu për një qast, që të freskojmë besimin. Kështu ne uleshim bashkë dhe kujtonim Allahun. Në fund, Abdullah ibn Rawaha më thoshte, o Uaimir, këto janë kuvendet e besimit. Imam Ahmedi në librin e tij Kitabu Zuhud ka shkruar se kur Abdullah ibn Rawaha takohej me ndonjë shok, ai i thoshte, eja të freskojmë pakës kujtimin e Zotit ton. Aty përmende dhe lutja të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam për të, që ai ishte lutur për Abdullah ibn Rawahan me këto fjalë, o Allah, mëshiroj ibn Rawahan sepse ai i do ato kuvende për të cilat krenohen engjëjt. Abu Huraira radhiyallahu anhu ka transmetuar se i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë, Ni'mur rajulu Abdullah bin Rawaha, sa i mirë është Abdullah ibn Rawaha. Pas fitore sahaberit, i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam e kishte dërguar për vlerësimin e frutave dhe drithrave. Njëherë Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu u sëmur rënd dhe i ra të fikët. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam erdhi për të vizituar atë dhe bëri një lutje dhe tha, o Allah, lehtësoj gjendjen e tij, nëse i ka ardhur ora e caktuar. Por nëse ai qast është ende i larg, atëherë jepja shërim të plot. Pas kësaj lutjeje ju larguan ethet dhe ai foli me profetin sallallahu alaihi wasallam dhe tha, o i dërguari i Allahut, pash nënën time e cila fliste me pikëllim të madh, rrofsh sa malet, o mbështetja ime. Gjatë sëmundjes kisha parë një engjëll i cili mbante një shtizë hekuri me thumba në njërën anë dhe më tha, pra engjëlli më tha, a qenë keme të vërtet ashtu? Kur i thash po, ai më qëlloi me shtizë. Sipas një transmetimi tjetër që i ngjan kësaj, engjëlli i mbante një shtizë hekuri dhe pyeti, a qenë ke me të vërtet ashtu si të përshkrua ka nëna jote? Sepse të qenit mal apo mbështetje për dikë janë fjalë për e shirkut. Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu i tha engjëllit që nëse i kishte thënë vetë ato fjalë, le të qëllonte me shtizë. Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu ishte një poet i shquar dhe rendite ndër ata poet të cilat u kundërpërgjigjeshin shpifjeve dhe akuzave të shëmtuara të kundërshtarëve. Disa prej vargjeve të tij të njohura janë kështu: Inni tafarrastu fika al-khair a'rifu, wallahu ya'lamu an ma khanani al-basar. Anta an-nabiyyu wa man yuhrama shafa'atuhu يوم الحساب فقد أزرى به القدر فثبت الله ما آتاك من حسن تثبيت موسى ونصرا كالذي نصروا. Unë e kisha njohur qenjen e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe betohem në Allah se syt nuk më kanë gënjur. Me të vërtet jeni profet dhe ai që do të privohet nga ndërmjetësimi juaj në ditën e Kiametit për një mend ka përligjur veten si të pavlerë e të humbur. Allahu ju bëft të qëndrueshëm në mirësitë tuaja dhe ju ndihmoft ashtu siç e ndihmoi Musain dhe u dhuroi qëndrueshmëri të dërguarve të mëparshëm. Kur i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam dëgjoi këto vargje, ai i tha, o Ibn Rawaha, Allahu të dhuroft forcë dhe qëndrueshmëri.
Hisham ibn Urwa ka thënë që fal kësaj lutjeje, Zoti e bëri Abdullah ibn Rawahan gjithmonë të qëndrueshëm në besim, derisa ra dëshmor në luftë dhe ju qelen portat e xhennetit. Sipas Ibn Saadit radhiyallahu anhu, kur zbriti ajeti wash-shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun, që poetët e ndjekin vetëm njerëzit të humbur, ash-shu'ara ajeti 225, Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu u shpreh që Allahu e di më së miri që unë jam nga soji i tyre. Pas kësaj zbriti një ajet tjetër, illa alladhina amanu wa amilu salihat, përveç atyre që besuan dhe bën vepra të mira. Autori i veprës Mujamus Shuara ka shkruar që Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu gëzonte pozit dhe fam në kohën e ignorancës, por edhe në kohën e Islamit ai shquhej dhe dallohej për aftësinë e tij krijuese. Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu ka shkruar një varg i cili mund të konsiderohet vargu më i shkëlqyeshëm për të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Në këtë varg ai i drejtohet profetit sallallahu alaihi wasallam dhe i shpreh gjendjen e tij të brendshme. Law lam takun fihi ayatu mubayyana kanat badahatuhu tumbika bil khabar. Po të mos shoqërohe me shenjat e qarta dhe argumentet të pamohueshme, akoma do t'i mjaftonte vetëm qenia e tij për të rezatuar vërtetësinë e tij. Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu kishte mësuar këndim e shkrim qysh në kohën e ignorancës, kur të shkruarit ishte mjaft i rrallë në arabi. Pas përfundimit të luftës së Bedrit, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte dërguar Zaid ibn Haritha në drejtim të Medinës dhe Abdullah ibn Rawahan në drejtim të Avalis për të shpallur fitoren e muslimanëve. Avali quhet vendi i cili përfshin pjesën e ngritur të Medinës dhe shtrihet nga 4 deri në 8 milje vend. Në këtë vend ndodhe qyteza Kuba si dhe fiset të tjera. Saad ibn Jubairi ka transmetuar se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte hyrë në xhamin e shenjtë teksa ishte hipur në deve. Ai preku gurin e zi me anë të shkopit të tij. Abdullah ibn Rawaha mbante letarin e deves së profetit sallallahu alaihi wasallam dhe këndonte këto vargje: Khallu banil kuffar an sabilihi, nahnu darabnakum ala ta'wilihi, darban yuzilu al-hama an maqilihi. O mos besimtar, hiquni për rrugës së tij, duke pranuar të dërguarin e Allahut, ne ju kemi dhënë një goditje jashtëfortë në krye, saqë nuk jeni në gjendje të rehatoni veten. Kais ibn Hazimi rafen se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam e porositi Abdullah ibn Rawahan të zbriste dhe të shtynte devet për të ecur më shpejt, domethënë të thurte disa vargje. Ai ju përgjigj: O profet, un kam lënë poezin. Omeri radhiyallahu anhu e kujtoi: Dëgjo dhe bindju. Atëherë Abdullah ibn Rawaha më njëherë zbriti nga deveja dhe këndoi këto vargje: Allahumma laula anta mahtadaytana wala tasaddaqna wala sallayna fa anzilan sakinatan alayna wa thabbit al-aqdama illa qina innal a'da'a qad baghaw alayna. O Zotim, po të mos ishe ti, nuk mund të kishim gjetur kur udhëzimin, nuk do të kishin dhënë kur lëmosh, nuk do të kishin bërë kur falje. Mbështillna me qetësi dhe prehje kur të ballafaqohemi me armiq dhe na bëf të qëndrueshëm përballë sulmeve të mohuesve.
Vakiu, i cili gjithashtu ka transmetuar këtë ngjarje, i ka shtuar një varg kësaj strofe. Idha aradu fitnatan abaina. Por nëse ata duan të mbjellin përshtjellim dhe trazira, ne me siguri do të refuzojmë me vendosmëri e nuk do të lejojmë ata që arrin qëllimin e tyre. Sipas transmetuesit, i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam u lut për Abdullah ibn Rawaha dhe tha: "O Allah, ki mëshirë ndaj tij." Omeri radhiyallahu anhu komentoi që kjo çështje është tashmë është dekretuar, derisa vet i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam është lutur për të. Ubada ibn As-Samiti radhiyallahu anhu transmeton se kur i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam shkoi tek Abdullah ibn Rawaha gjatë sëmundjes së tij, ai nuk mundi të ngrihe për të. Pra nuk mundi të ngrihe për profetin sallallahu alaihi wasallam. Profeti e pyeti: "A e dini se të cilat janë dëshmorë në umetin tim?" Sahabët ju përgjigjen: "Dëshmori është ai musliman të cilin e qellojnë për vdekje." Profeti sallallahu alaihi wasallam tha: "Në këtë mënyrë numri i dëshmorëve të umetit tim do të jetë më i vogël." Pastaj shtoi: "Kur vritet një musliman bëhet dëshmor, por gjithashtu kur vdes një musliman nga sëmundja e barkut quhet dëshmor. Kur mbytet një musliman në ujë quhet dëshmor. Po ashtu ajo grua që vdes gjatë lindjes duhet quhet dëshmore." Të gjitha këto hyjnë në kategorinë e dëshmorit. Urwa ibn Zaidi Rafen se i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam e caktoi Zaid ibn Harithën kryekomandant për ushtrinë muslimane në luftën e Mutas. Pastaj tha që nëse ai bie dëshmor, Jafer ibn Abu Talibi do të zvendësonte atë. Nëse Jaferi do të binte dëshmor, do të zvendësonte Abdullah ibn Rawaha, dhe nëse ai gjithashtu do të binte dëshmor, muslimanët le të zgjedhin vetë kryetarin e tyre. Kur ushtria zuri të marshonte nga Medina, i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam përsoli komandantat e forcave muslimane dhe u lut për ta. Teksa profeti sallallahu alaihi wasallam e përsillte ushtrinë muslimane, Abdullah ibn Rawaha, i cili ishte një prej komandantëve, nisi të qante. Njerëzit të pyetën shkakun që e shtyu të emocionohe. Ai u përgjigj: "Për Zotin, nuk është se e dua më shumë këtë dunja, por kam dëgjuar të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam duke recituar këtë ajet: Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya." Që nuk ka asnjëri prej jush që të mos bjerë në të, pra në xhehenem. Kjo është një çështje që është vendosur prej Zotit të në mënyrë të prerë. Surja Maryam, ajeti 72. Pastaj tha: "Unë nuk di se si do të jem duke u ngjitur dhe duke kaluar urën e Siratit." Meqë ajeti i mëparshëm përshkruan xhehenemin, prandaj e kishte zënë frika. Megjithatë, ajetet e tjera të Kuranit qartësojnë që besimtarët dhe ata që bëjnë xhihad në rrugën e tij nuk janë përmendur në këtë ajet. Sahabët i dhanë zemër dhe i treguan se Zoti është me ta dhe ai do të sjell ata mirë shëndoshë nga fusha e luftës. Në tafsirin Kabir, si dhe në fusnotën e tafsirit Saghirit, kalifi dytë radhiyallahu anhu ka argumentuar që ajeti në fjalë u referohet mohuesve dhe jo besimtarve. Mesiu premtues selam gjithashtu duke bazuar në thënjet profetike është shprehur se janë dy lloje xhehenemesh. Një xhehenem ekziston në këtë dunja, ndërsa xhehenemi tjetër i përket jetës së ahiretit. Këto fjalë që nuk ka asnjëri që të mos hyjë në xhehenem, nuk tregojnë që edhe besimtarët do të hyjnë në xhehenem. Kuptimi i vërtetë është që besimtarët marrin pjesën e tyre të xhehenemit po në këtë botë, duke hequr lloj vuajtjesh dhe mundimesh nga ana e mosbesimtarëve. Ndryshe, Kurani famlart bën të qartë se besimtarët kurrë nuk do të preken nga fllakat e xhehenemit. Për sa i përket Kuranit famlart, ai deklaron shprehimisht
që la yasmauna hasisaha, ata nuk do të dëgjojnë fërshëllimën e tij. Surja Al-Anbiya ajeti 103. Në këtë mënyrë, nga hyrja e besimtarëve në xhehenem nënkuptohet heqja e vuajtjeve në jetën e kësaj bote. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ka përshkruar eset si një pjesë e xhehenemit. Ai ka thënë: "Al-huma hazzul mu'mini minan nar." Se eset janë një pjesë e zjarrit flakërues të xhehenemit për besimtarin. Pas këtij shpjegimi, i kthehim ngjarjes së Abdullah ibn Rawahas radhiyallahu anhu, kur sahabët i uruan me lutje, Zoti të ruajt nga intrigat e armikut, ai recitoi vargjet e mëposhtme. Lakinnani as'alu ar-rahmana maghfira wa darabatan dhata farghin taqdhifu az-zabada aw ta'natan bi yaday harrana muhjazatan bi harabatin tunfidu al-ahsha'a wal kabida hatta yuqal idha marru ala jadasi arshadahu Allah min ghazin wa qad rashada. Por i përgjërohem të gjithëmëshirshmit për falje dhe i kërkoj fuqi për goditje të tilla me shpata që hap plak të thella, prej të cilave gufon gjaku i freskët me shkum, ose i kërkoj ato goditje shtizash që bëhen nga dikush që është i etur për gjak dhe përshkon zorrat dhe mëlçin. O Zot, më bëj që kur njerëzit kalojnë pranë varrit tim, dikush prej tyre të lutet duke thënë: Zoti e falt dhe udhëzoft atë, dhe ai të pranoj këtë lutje. Pastaj Abdullah ibn Rawaha shkoi te i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe përsoli atë. Dhe profeti e përsoli atë. Ushtria nisi marshimin derisa mbriti në Mi'an, një qytet në Siri në drejtim të Hijazit, i cili ndodhe në afërsitë e Belkait. Me të mbritur në Mi'an, muslimanët mësuan se Herkeli ndodhe në Mi'ab me 100.000 ushtar romak dhe 100.000 ushtar arab. Edhe ky qytet ndodhe pranë Belkait të Siris. Për 2 ditë muslimanët qëndruan në Mi'an dhe u konsultuan për të dërguar një kurrier të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam për të njoftuar atë për numrin jashtëzakonisht të madh të kundërshtarëve. Ata kërkonin forcimin e ushtrisë apo një urdhër të ri. Ndërkohë Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu u ngjalli trimëri dhe i frymëzoi ushtar musliman dhe i mbushi me vetbesim, derisa ata, edhe pse ishin vetëm 3.000, marshuan përpara derisa u ndeshën me romakët në Musharrif, në qytetin të Belkait. Në Siri gjendeshin disa vendbanime me shumicë muslimane. Këta ndodheshin në afërsi të qyteteve Faran, Damask dhe Belkau. Muslimanët dhe jo muslimanët u ndeshën me njëri tjetrin në Mota, dhe në Mota u shfaq betejë e ashpër. Enes radhiyallahu anhu transmeton se dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam njoftoi sahabët për martirizimin e Zeidit, Jaferit dhe Abdullah ibn Rawahas, kurse ai ende nuk kishte marrë asnjë lajm nga fushbeteja. Ai tregoi se Zeid ibn Haritha kishte marrë flamurin dhe kishte rënë dëshmor. Pastaj flamurin e kishte siguruar Jafer ibn Talibi. Ai luftoi tërimërisht derisa ra dëshmor. Pastaj Abdullah ibn Rawaha mori flamurin. Lotët po derdhin nga faqja e profetit, teksa ai përshkruante gjendjen e luftës. Pastaj tha: në fund flamurin e Islamit e mori një prej shpatave të Allahut dhe muslimanët arritën një fitore heroike. Kur mori lajmin e martirizimit të Zeid ibn Harithës, Jafer ibn Talibit dhe Abdullah ibn Rawahas, e dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam mbajti një fjalim. Ai nisi fjalën duke përmendur Zeidin dhe tha: Allahumma ighfir li Zeid, Allahumma ighfir li Zeid, Allahumma ighfir li Zeid, Allahumma ighfir li Ja'far wa li Abdullah Rawaha. O Allah, mëshiroj Zeidin, o Allah, mëshiroj Zeidin, o Allah, mëshiroj Zeidin, o Allah, mëshiroj Jaferin, o Allah, mëshiroj Abdullah ibn Rawahan. Aisha radhiyallahu anha ka transmetuar se kur Zeid ibn Haritha, Jafer ibn Abu Talibi dhe Abdullah ibn Rawaha ran dëshmor,
I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam të shkoi në xhami dhe ndjenjat e hidhërimit dhe pikëllimit shfaqeshin prej tij. Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu anhu ka përshkruar luftën e Mu'tas në këtë fjalë, ndonse këtë përshkrim e kam përmendur një herë në lidhje me Zedin, po e përsëris një pjesë të tij. Ai shkruan: I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte caktuar Zedin si komandant të kësaj ekspedite. Megjithatë, ai shtoi: unë po caktoj tani Zedin si komandant i ushtrisë muslimane. Por nëse ai bie dëshmor, Jaferi do të udhëheqë ushtrinë në vend të tij. Nëse martirizohet Jaferi, ushtria muslimane do të drejtojë Abdullah ibn Rawaha. Dhe nëse vritet edhe ai, muslimanët le të zgjedhin vetë kryetarin e tyre. Kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam jepte këtë porosi, një hebrej që ulej atje ja dëgjoi fjalët dhe u shpreh: unë nuk ju pranoj si profet, por në qoftë se jeni me të vërtet prej Zotit, nuk do të kthehet i gjallë asnjëri nga këta tre persona. Pastaj ky hebrej shkoi te Zedi dhe ja tregoi që nëse profeti i tyre është prej Zotit, ai nuk do të kthehej i gjallë nga fushbeteja. Zedi ju përgjigj: vetëm Zoti e di se a do kthehemi i gjallë apo jo, por profeti ju gjithmonë tregon të vërtetën. Ndonse ky hebrej nuk e besonte të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, por ishte i bindur se fjalët e tij do të dilnin të vërteta. Kjo ngjarje u përmbush file për pe. Pas një ndryshim, në fillim Zed ibn Haritha radhiyallahu anhu kishte rëndëshmor. Pastaj Jafer ibn Talibi mori përsipër drejtimin e ushtrisë, por edhe ai ra dëshmor. Pastaj Abdullah ibn Rawaha mori udhëheqje, por edhe ai u martirizua. Për pak, muslimanët do të pasonin disfat dhe përçarje. Kur pas kërkesës së disa muslimanëve, Halid ibn Walidi ngriti flamurin e Islamit dhe u dha muslimanëve një fitore historike. Tani do t'ju rrafeni ngjarje të cilën e kam përmendur edhe më parë në hutbet e mia. E konsiderohet rëndësishme këtë ngjarje sepse tregon sinqeritetin dhe besnikërinë e Abdullah ibn Rawahas radhiyallahu anhu, si dhe i nxjerr në pa dashurinë e tij ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe ndaj Islamit. Ishte nisur profeti sallallahu alaihi wasallam për të vizituar dikë, edhe ai kishte marrë një gomar dhe në kurrizën e gomarit ishte vënë një copë pëlhure të punuar në fadak. Ai e porositi Usamën të ulej mbrapa tij. Gjatë udhëtimit ata kaluan pranë kuvendit të Abdullah ibn Ubay ibn Salulit. Ai akoma nuk e kishte pranuar Islamin. Në këtë kuvend ai rrethoja nga disa udhëtar, disa hebrejë dhe disa musliman. Aty gjende Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu. Lëvizja e gomarit ngriti pluhurin që e mbulloi edhe vendin ku uleshin ata njerëz. Abdullah ibn Ubay i vuri fytyrës pëlhurën dhe ndoshta ju drejtua të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam që të mos ngrinte pluhurin. Profeti u ndal, zbriti nga gomari dhe përshëndeti. Ai i bëri thirrje për Islam dhe u lexoi ajete nga Kurani. Abdullah ibn Ubay i përgjigj profetit sallallahu alaihi wasallam se janë të vërteta këto fjalë që keni thënë. Këto fjalë mund t'i predikoni atij që ju viziton, por mos në bezdisni në kuvendet tona. Është e udhës të ktheheni në vendet tuaja. Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu dëgjonte këtë bisedë. Ai ndërhyri dhe tha: o i dërguari i Allahut, përkundrazi neve na pëlqen që të zbukuroni kuvendet tona dhe të na përcjellni këto fjalë. Ai nuk u tremb as pak dhe foli të vërtetën, edhe pse që dinte se fjalët e tij mund të ngjallin polemik të fortë. Ibn Abbasi radhiyallahu anhu ka transmetuar se një herë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam nisi një ekspeditë në drejtimin e Abdullah ibn Rawahas radhiyallahu anhu. Meqë ishte dita e xumas, prandaj sahabët e tjerë nisën rrugtim, ndërsa Abdullah ibn Rawaha u shpreh se do të falte namazin e xumas pas të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe më vonë do të bashkohej sahabët e tjerë. Kur ai falte namazin e xumas, e njohu i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe ai e pyeti:
çfarë të kishte penguar për të nisur bashkë me shtarë të tjerë? Ai i tha: "O i dërguari i Allahut, kisha dëshirë të falja namazin e xumas pas jush dhe pastaj të bashkohesha shokëve të mi të ekspeditës." Profeti ju përgjigj: "Po të kishe harxuar gjithçka që gjendet në tokë, përsëri nuk mund të kishe arritur pozitën dhe gradin e tyre që janë nisur në ekspedit. Ky mision që kam për të cilën i kam dërguar sahabë të tjerë, në këtë moment mban më shumë rëndësi se sa namazi i xumas. Ju mund të kishit falur namazin e xumas edhe gjatë rrugës." Abu Darda radhiyallahu anhu rëfen se një herë ne dolëm bashkë me të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam në piskun e Vapës në muajin e Ramazanit. Ishte aq nxehtë sa që disa prej nesh i ruanin koka duke mbuluar me duar. Asnjëri prej nesh nuk ishte i agjërueshëm përveç të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe Abdullah ibn Rawahas. Hazrat Mirza Bashir Ahmedi radhiyallahu anhu ka shkruar që detyra e parë që realizoi i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam gjatë qëndrimit të tij në Medinë ishte ndërtimi i xhamisë. Vendi ku ishte ndenjur deveja e tij u përkiste dy fëmijëve jetim, Sehel dhe Suhel, të cilët ishin nën kujdesin e Asad ibn Zararas. Ky ishte vend i gjerë rreth e përqark, të cilit gjendeshin disa pemë të hurmës, ndërsa në një anë ndodheshin disa gërmada të vjetra. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam e zgjodhi këtë vend për ndërtimin e xhamisë dhe disa banesa të tij. Toka u ble kundrejt një pagese prej 10 dinarash. Për të zgjeruar vendin, sahabët e sheshuan tokën dhe prejnë pemat e hurmës. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam hodhi bazat e xhamisë me lutje. Sahabët vetë punuan si murator dhe punëtor, siç kishin vepruar në ndërtimin e xhamisë në Kuba. Nganjëherë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam gjithashtu i bashkohej aksionit të muslimanëve. Disa herë duke ngritur bloqet, sahabët këndonin këtë varg të Abdullah ibn Rawahas radhiyallahu anhu: "Hadha al-himalu la himala Khaybar, hadha abarru rabbana wa athar." Kjo barë nuk është si barra e ndonjë karvani tregtar që ngarkohet kafshëve. Kjo është ngarkesa e dëlirësisë dhe pastërtisë që ne e mbartim për hirin tënd. Sahabët gjithashtu këndonin këtë varg të Abdullahut: "Allahumma innal ajra ajrul akhira, farhamil ansara wal muhajira." O Zoti ynë, shpërblimi i vërtet është ai që jepet në ahiret, andaj ki mëshirë ndaj ansarëve dhe muhajirëve. Kur sahabët këndonin këtë strofa, nganjëherë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam gjithashtu i bashkohej me zërin e tij. Kështu kjo xhami përfundoi pas një pune të lodhshme që zgjati për një kohë të gjatë. Me këtë mbyllim historinë e Abdullah ibn Rawahas radhiyallahu anhu. Pas namazit të xumas do të udhëheq namazin e xhenazës një antari dhe do t'u rrofë jetëshkrimin e tij. Do t'u rrofë diçka për të nderuar doktor Latif Ahmed Qureshi, i cili ka ndruar jetë më 19 janar 2020 në orën 13 në Rabwa, Pakistan, në moshën 80 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Babai i tij quhej Manzur Ahmed Qureshi. Indjeri ishte antar i sistemit të testamentit, ishte lindur në Ajmer të Indis. Babai i tij kishte pranuar xhamatin në vitin 1937 duke bërë bejt në dorën e kalifit të dytë radhiyallahu anhu. Nëna e të ndjerit quhej Mansura Bushra, i cila është mbesa e Munshi Fayaz Ali Sahibit, sahabiu të Mesihut e Premtullah Salam nga qyteti Kapurthala, nga ana e nënës, dhe është mbesa e Sheikh Abdul Rashid Sahibit të qytetit Meerut nga ana e babait. Ajo është akoma e gjallë. Pas themelimit të shtetit Pakistan, prindërit e të ndjerit, Dr. Latif Ahmed Qureshi, ishin shpëngulur në Lahore. Ai kreu këtu shkollën e mesme me nota të shkëlqyera, pastaj u regjistrua në Kinder Medical College dhe ishte studenti më i ri në këtë institut. Këtu ai kreu MBBS me rezultate të larta dhe dekani gjithashtu e vlerësoi rezultatin e tij. Në vitin 1961, për studime të larta, ai erdhi në Angli. Ai kreu diplomë në pediatri dhe mbrojti titullin MRCP. Ai gjeti një vend pune si mjek konsulent në
Yeovil, Somerset. Gjatë kohës që ai punonte në Angli, ai fitoi përvojë në fushën e kardiologjisë. Në vitin 1968, Hazrat Kalifi III radhiyallahu anhu e pyeti se kur do të vendosej në Rabwa. Indjeri i tha që është i gatshëm në çdo moment dhe pret vetëm urdhrin e tij. Kështu ai u kthye nga Anglia dhe më 19 juli 19 korrik 1983 u caktua drejtor mjekësor në spitalin Fazl Umar në Rabwa, Pakistan. Ai shërbeu në këtë detyrë për një kohë të gjatë. Më 20 gusht 1998 ai doli në pension, por më 6 shtator ai përsëri filloi shërbim në Fazl Umar Spital dhe e vazhdoi deri në 10 shtator 2000. Periudha e shërbimit të tij në Spitalin Fazl Umar është shtrirë në 30 vjet. Indjeri jo vetëm që ishte një mjek që kishte dedikuar jetë, por ai gjithashtu shërbeu në organizata Khudamul Ahmadiyya dhe Ansarullah në cilësi dhe përgjegjësi të ndryshme. Së fundmi shërbente si zëvendës kryetar i organizatës Ansarullah, ishte antar i Këshillit të Jurisprudencës Islame për 2 vjet. Ai ka shkruar 2 libra të dobishëm që titullohen Parimet e kujdesit shëndetësor dhe Jeta e shëndetshme. Bashortja e tij kishte ndruar jetë para disa ditësh, ajo që ishte e bija e Abdul Malik Khan sahibit. Kisha udhëhequr gjenazën e saj xhuman e kaluar dhe vetëm 2 ditë më vonë ka ndruar jetë edhe ai. Ai ka ndruar jetë 15 ditë pas vdekjes së bashortes së tij. Ai ka lënë pas 3 djem dhe 2 vajza. Djali i tij, Dr. Ataul Malik, ka shkruar që me sa mbaj mend, nuk di nëse babai im kishte lënë namazin e tahajjudit pa falur. Nana jon na tregonte se babai jon e falte rregullisht namazin e tahajjudit, që nga dita e parë e martesës, dhe kjo periudhë zgjatet deri në 50 vjet. Edhe gjatë sëmundjes së fundit të nënës, kur babai im kujdesej në mënyrë të veçantë për shëndetin e saj, kur i duhet të sillte në spital për dializë, i duhet të priste për orë të tëra në spital dhe kishte lodhje fizike, ai nuk e ndërpreu tahajjudin. Ai sille gjithmonë me dëmshuri dhe dashuri me pacientët e tij. Shprehte dashuri dhe mëshirë për pacientë të varfër dhe kushtonte vëmendje të veçantë për ilaçet e tyre. Disa pacientë merrnin shërbimin mjekësor pa para prej tij, madje u jepte diçka nga xhepi. Ai gjithmonë u thoshte fëmijët e tij se shërimi është në dorën e Zotit. Prandaj ata gjithmonë duhet të luten për pacientët e tyre. Djali i tij gjithmonë ka shkruar që disa herë kur i thosha babait që të lutej për ndonjë të sëmur, të nesërmen ai më merrte në telefon dhe pyeste për gjendjen e atij pacienti. Ai kishte një punë të mirë dhe rrogë të majme në Angli, por në vitin 1969 ai erdhi në Rabwa, Pakistan, duke ju mbështetur vetëm Allahut dhe duke sakrifikuar të gjitha të mirat materiale. Kishte besim të palëkundshëm se Zoti do të kujdeset për të gjitha çështjet e tij. Allahu bëri mirësi ndaj atyre dhe kur nuk kanë ndier mungesën e mjeteve materiale. Fëmijët e tij kanë kryer shkollën lart dhe punojnë si mjek në Amerikë. Indjeri u shërbente prindërve të tij me përkushtim të madh e ushqente nënën e tij deri në momentet e fundit. Nëna e të ndjerit është ende e gjallë dhe jeton të bashkë me të. Djali i tij ka shkruar që babai i tij e ka asistuar rregullisht në përgatitjen e provimeve në Amerikë dhe gjithmonë u jepte forcë dhe kuraje. Indjeri e urrente shtirësinë dhe bëri një jetë të thjeshtë, i shkruante kalifit para çdo çështje, të vogël apo të madhe, dhe i kërkonte udhëzim. Djali i dytë, Dr. Ahmed Mahmud Quraishi, ka shkruar që Hazrat Kalifi III radhiyallahu anhu kishte thënë rreth të ndjerit që ai nuk është vetëm një mjek, por është një mjek shpirtëror që lutet për pacientët e tij. Para se të shkruante recetë, shënonte Bismillahirrahmanirrahim dhe më poshtë Huwa Shafi, do me thënë Allahu është shëruesi. U thoshte mjekëve të tjerë që të luten për pacientët e tyre, sepse shërimi i vërtet i përket vetëm Zotit të Madhërisëm. Vajza e tij ka shkruar që një grua më tregoi se babai i saj kishte pasur infarktin e zemrës
kur ishte i vetëm në shtëpi. Ai shkoi menjëherë për ta kontrolluar pacientin, mori në telefon fëmijët e tij dhe nuk u largua nga shtëpia derisa ata nuk ishin kthyer në shtëpi. Indieri shkonte rregullisht në gjelsa salane anglize Kadianit. Ishte njeri që e donte punën dhe kryente detyrën me përpikëri dhe përkushtim. Pas vdekjes së nënës, më kërkoi të ndihmoja atë për të rregulluar sendet e saj. Kur e përfunduam punën, ai më falenderoi aq shumë sa që më vinte turp. Ai vazhdimisht më thoshte: "O bija ime, mbaro këtë punë shpejt, që sot, sepse nuk kam shumë kohë." O nuk ja kisha kushtuar vëmendje kësaj fjale dhe as nuk e pyeta sepse nuk na tregonte ëndrat e tij. Por vëllai më tregoi se kishte parë një ëndër dhe i kishte thënë atij se nuk kishte kohë të mjaftueshme. Një orë para se të ndronte jetë, ai kontrollonte pacient në klinikë që ndodhe ngjitur me shtëpinë e tij. Në orën 13 ai erdhi në shtëpi dhe kishte ndërmend të merrte abdes dhe të shkonte në xhamin Mubarek për të falur namazin e drekës. Ai qëndronte në krevat dhe hiqte këpucët kur pësoi një infarkt miokardial dhe brenda pak qasteve onda nga jeta. Kishte raporte të mira me të gjithë fqinjet. Ai pëlqente poezinë dhe letërsinë. Recitonte poezinë nga Dure Semini, pra që përmban poezinë e mësuesit e Premtullah selam, nga Kalami Mahmudi, i cili është vepra që përmban poezitë e kalifit të dytë radhiyallahu anhu, dhe Durre Adan me melodi. Ai gjithashtu ka incizuar disa kaseta me zërin e tij. Ishte një njeri intelektual. Sayyid Hussein Ahmedi, i cili është murabi në xhamat dhe është bajanaku i tij, ka shkruar që kur ai u kthye nga Londra dhe zbriti nga treni në Rabua, shkoi direkt në zyrën e sekretarit personal të kalifit. Hazrat Kalifi III rahimahullah alay e thiri brenda. Ai e njoftoi se ka mbërritur për të nisur shërbimin në xhamat. Shtëpinë që kam Kalifi i III rahimahullah alay tha që shtëpinë që kishte zgjedhur për ta sapo është lyer dhe e porositi që të merrte qelsat nga Nazir Ala sahibi dhe të fillonte të jetonte atje. Kur ai hyri në këtë shtëpi, aty gjendeshin vetëm 2 krevate. Ai shkoi në pazar dhe bleu sendet të tjera të nevojshme, por nuk tregoi pa kënaqësi se ishte kthyer nga Londra dhe shtëpia ishte krejtësisht bosh. Ato ishin ditët e gjelsës dhe i erdhen musafir në shtëpi. Ai vet flinte mbi kashta, ndërsa krevatet u kishte dhënë musafirve. Ai gjithashtu shërbente Abdul Malik Khan sahibin, i cili ishte vjeri i tij, po ashtu edhe vjerën. Indieri tregonte se kolegat e tij që shërbenin në detyra të rëndësishme shpeshherë pyesin se sa para fitonte ai, me që punonte në një qytet të vogël si Rabua. Ai u përgjigje se ata nuk mund të llogarisnin se sa para fitonte ai. Lutjet nuk mund të blihen me para. Ai gjithashtu shërbente Neva Mubareka Begum sahiba dhe Sayyida Amtul Hafiz Begum sahiba, si dhe sahabë të tjerë të mësuesit të Premtullah selam. Ai ishte pran Hazrat Kalifit të III rahimahullah alay kur ai ndroi jetë në Islamabad. Doktor Abdul Khalik sahibi ka shkruar që nuk është egzagerim nëse them se doktori i të varfërve është ndarë përgjithmonë nga ky qytet. Ai u shërbeu pacientëve të varfër më shumë se gjysmë shekulli, pa marrë parasysh bindjet e tyre fetare apo përkatësinë racore. Ai që drejtor mjekësor i spitalit, prandaj blerje të ndryshme për spitalin e bënte me shumë kujdes. Nganjëherë harxhonte tërë ditën në Lahore duke krahasuar çmimet dhe duke siguruar mallin sendet më cilësore, por mundohej të shpenzonte çdo qindark me përgjegjshmëri dhe ndershmëri. Ai themeloi degat e ultrasoundit dhe endoskopisë në spital. Në fillim ai shkonte në këmbë dhe më vonë me biçikletë për të vizituar njerëz të moshuar dhe sahabë të mësuesit të Premtullah selam dhe u jepte këshillat mjekësore. Lidhur me spitalin Fazle Umar, shpeshherë thoshte se kalifat janë lutur për ta dhe që kishte parë mrekullitë e Allahut me pacient.
Doktor Sultan Mubashir sahib ka shkruar se gjatë shërbimit në spitalin Fazl Umar, e cila shtrihet në periudhën kohore 30 vjeçare, ai u përballua me sprova të ndryshme, por si një rob i përullur i Zotit, ai e përballoi çdo sprovë dhe çdo sfilitje me dinjitet pa e nxjerr asnjë fjalë ankese. Ai kur nuk u shpreh me askënd kundër prorëve apo kundër kolegëve të tij, dhe Allahu gjithashtu i dhuroi mbarësi në çdo çështje. Ai shkruan më tej që doktori i ndjer sille me çdo kënd me të njëjtën zemshuri dhe kujdes. Njëherë e solën bashorten e Zoti Rahmet Ali, e cili është shofer, në urgjencë dhe unë ju luta që të vinte sa më shpejt në spital. I ndjeri doktor brenda pak minutave mbriti në spital nga shtëpia e tij në lagjen Darul Ulum Lindor. Ndonse shtëpia e tij ndodhe në anën tjetër të qytetit. Ai me njëherë ju përgjigj thirrjes. Ai ishte besnik ndaj xhamatit. Disa herë ne mjek të rinj për shkak të normave të rrepta të administratës dhe masave të tejkaluara disiplinore të zyrtarëve të lartë shprenim pakënaqësi me njëri tjetrin. Por i ndjeri na këshillonte plot dashuri dhe dëmshuri që të respektonim sistemin e xhamatit dhe të përmbajshim durimit dhe vetë përmbajtjes. Atë ditë kur bashortja e tij ndroi jetë, të nesërmen do të zhvillohej banket në lidhje me dasmën e dy nipave të tij. Ai shkoi në shtëpinë e njërit prej zëndurve dhe e lajmëroi për vdekjen e bashortes së tij. Ai gjithashtu ju lut që të vazhdonin sipas programit të planifikuar. Këta ishin djem të Sejed Hussein sahibit dhe e ndjera ishte tezja e tyre. Ai insistoi për të mos ndërprer asnjë program. Djali i të ndjerit ishte shprehur se nuk donte të merrte pjesë në këtë gëzim familjar, por i ndjeri e porositi që për të bindur vullnetit të Zotit. Pra ai e porositi që të bindej vullnetit të Zotit. Ai gjithashtu tha që njeriu sprovohet në kësi lloj situatash dhe i matet durimi dhe pëlqyeshmëri ndaj Allahut. Pastaj ai mori pjesë në banket me gjithë djalin. Për kësaj ai siguroi që deri në përfundimin e banketit të dasmës, pra në të vëlimes, njerëzit të mos mësojnë për vdekje. Allahu e mëshiroft dhe e falt të ndjerin. Allahu u dhën sabër dhe kuraje fëmijëve të tij, pasi që kanë humbur prindërit e tyre njëri pas tjetrit. Allahu u mundsof fëmijëve të vijojnë të përjetësojnë mirësitë dhe virtytet e prindërve të tyre. Nëna e të ndjerit ende jeton edhe pse është e sëmur. Allahu e mëshiroft dhe e bekoft atë. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر